Dea Art sjell për ju koncertin e bamirësisë Tinguj për vendin tim. Nën prezantimin e aktorëve të mirë njohur për mbar publikun shqiptare më gjerë, Ana Golja dhe Gjemi Agaj. Skenari nga Inis Jorgo dhe sponsor mediatik Pasqyra Shqiptare. Me pjesëmarrjen e artistëve të shquar shqiptar në Kanada, mjeshtri i violinës, kompozitori Jani Papadimitri dhe Trio Famus, me Sofia Papadimitri dhe Livia Papadimitri Simas, si dhe artistët virtuoz Entela Galangji, Qazim Kalushi, Rudin Lengo, Marieta Cako, Shkëlqim Tafaj dhe Granit Kamberi. Këngëtarët e njohura Tringa Regjepi dhe Joey Beiko do sjellin disa nga këngët më të bukura të muzikës së lehtë dhe popullore qytetare. Nderi i kombit Liliana Cingu, grupi i valleve Shqiponjat e Vogla me koreografi të mjeshtrit Ramazan Këllezi, si dhe kori të rime të Marlis Got Talent në ndrejtimin e dirigjentës apasionuar Ina Xhoxha. Mbrëmjen do ta bëj akoma më të këndshme edhe humori i aktorit të talentuar nga Montreali, Gent Beiko. Të gjitha të ardhurat nga shitja e biletave do të shkojnë për të ndihmuar familjet në nevojë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe në të gjitha trevat ku jetojnë bashkëdetarët tanë, nëpërmjet emisionit Shqiptarët për Shqiptarët. Koncerti do të mbahet ditën e diel 28 prill ora 18 në Forest Hill College. Për bileta kontaktoni në numrat e telefonit të shfaqur në ekran.